Së pari duhet ju pyes për këtë mbështetje që jep Hungaria dhe kryeministri Orban për homologun shqiptar për integrimin tonë në Bashkimin Evropian. Sa herë që flasim për vende mike siç është Hungaria, ajo që na shkon mund nuk është befasia e mbështetjes, sepse është një mbështetje tradicionale. Shqipëria vazhdimisht ka pasur marrëdhënie shumë të mira me Hungarinë. Madje do thosha historikisht. S'duhet me thëmë, për ndoshtë të leta përmëndin që në Kongur ka qenë pjesë e përëndurisë Austro-Hungareze, për tradit shumë e vjetër. Kështu që unë nuk besoj që përbën lajmë fakti që Kryeministri Orban ka dhënë një mbështetje për Shqiprinë, për Bashkimin Evropian, për integrimin. Kjo mbështetje dije që do të vinte. Por nuk e di pjesën tjetër të agendës, e di Kryeministri, është një vizit, një takim dypalësh. Biseda dypalëshe për programet veçanta, nuk e dim, duket kam dëgjuar diçka për vaksina, për shkëmbime turistës, apo gjëra tjera që janë normale. Por, gjithsesi, pamarsisht nga kjo që nuk përbën befasi, është kënaqësi që përsëritet ideja e një vendi mik si Hungaria që mbështet Shqipërinë për integrimin evropian. Ndonse çështja e integrimit evropian për Shqipërinë është bërë si të ngjitesh një mali shumë të madh, për të mos thënë si historia e legjendës Sizifit që gjithë gurin deri diku dhe zbret poshtë, po le të shpresojmë që kjo lloj ngjitje do të jetë përfundimtare më sa kohësh, po jo pa zgjidhur disa probleme, ndër të cilat edhe zgjedhjet e fundit që kishin shumë probleme, që ndeshën shumë probleme. Ndërkohë, besoj më interesante është vizita e kryeministrit në Bullgari, sepse është vendi që, me sa duket, edhe si pas deklaratave të kryeministrit, por edhe zyrtarëve të Bashkimit Evropian, po mban peng integrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, pikërisht për një çështje historike me Maqedoninë e Veriut. Me Maqedoninë, probleme historike tyre, nuk e di, do të ishte shumë e guximshme që, le të themi, roli e ndërmjetit për zgjidhje problemet midis Bullgarisë dhe Maqedonisë ta lundë kryeministri shqiptar, më duket pak e habitshme, po natyrisht në qoftë se thot në një fjalë lidhur me këtë problem nuk bën keq, po nuk besoj që është ky faktori që të mund të jetë ndërmjetësi kryesor që zgjidh këto probleme. Problemet janë shumë të thella, nuk janë probleme që zgjidhen kaq shpejt. Edhe në qoftë se Bullgaria i ka përzej, nuk do t'i ka përzej për shkak të kësaj vizite, po do t'i ka përzej për shkak të një trysni apo presioni më të madh që vjen nga BE-ja, nga ALA-t, tjerë. Po ja ka pasur një leta quajm presion apo nxitje nga ministri i jashtëm gjerman, i cili edhe një herë ka kërkuar që negociatat duhet të çelen me të dyja vendet, sepse Gjermania në përgjithësi është motori i atyre që ndodhin tek Bashkimi Evropian. Unë vazhdimisht ka qenë entuziaste e tjerë, megjithëse Shqipëria ende ka probleme, po them, po gjithsesi po flasim për Bullgarinë. Unë nuk besoj që Shqipëria mbahet peng nga fakti që duhet të hymë të dy vendet çelë negociatat bashkë me Maqedoninë dhe me që Bullgaria po pengoka. Pra të zgjidhin problemin bullgar se ne jemi okay. Unë nuk mendoj që Shqipëria është okay. Madje e pash me shumë vëmendje reagimin e ministrit gjerman, i cili thoshte shpresojmë që brenda këtij viti të hapen negociatat. Mirë, po deri para pak kohësh, pak javësh, pikë referimi kohore ka qenë qershori. Nuk u përmend qershori, u tret qershori, pra brenda vitit. Pra, nga deklarata e ministrit, para se të, po themi, qeverisja rilinda se të entuziazmohet nga fakti brenda vitit, duhet shqetësohet pse jo në qershor, edhe ajo që nuk kuptohet përse ministri gjerman çfarë ka parasysh që flet për brenda vitit, pra një afat pa përcaktuar. Pra pritet shikohen, ndoshta ndër këto gjëra është dhe raporti përfundimtar ose BE-ja deri për zgjedhjet. Pse jo? Megjithatë, ka një qëndrim ndërkombëtar që i ka certifikuar zgjedhjet shqiptare, qoftë edhe reagimi që erdhi më njëherë nga Shtetet e Bashkuara pas zgjedhjeve, nga Palmer. E di shumë drejt, për mua, më lejoni të shpreh, e kam qartë problemin, për mua është disi çuditshëm, i habitshëm, do me thënë kjo lloj, jo certifikimi, po kjo lloj deklarate publike, e thëmë për para se të mbaroj ose të hartohet raporti përfundimtar i ose bëhe odirit. Pse? Sepse ato njën si institucioni i pranuar dhe i specializuar për zgjedhjet. Unë nuk po them që nuk mund t'jepe një vlorësim për gjithshëm. Po fjala certifikim që përmendët ju, që kam përmendur me drejt, ju e thoni sepse shumë analiste kam përmendur, të për mua nuk është fjala e gjetur. Ata kanë shprehur mendimin e tyre që në përgjithësi zgjedhjet ishin të tilla sepse nuk pati probleme, u zhvilluan paqësorë dhe po mbetet ndërkohë ai tokë fjalësh masakrës zgjedhore që e ka thënë opozita,
kryesisht artikuluar nga Partia Demokratike dhe sigurisht pa u sqaruar kjo gjë me argumentet caktuar se pa treguar që është, po themi, një cilësor i tepërt, pra të sqarohet, ose kështu ose ashtu, nuk mendoj që mund të bëhet fjalë për certifikime nga ana qoftë edhe e faktorëve kryesor. Pra presim, e përsëri si den, presim raportin përfundimtar të OSB Odirit. Ju shqetëson fakti që ato 15 pikat e famshme për Shqiprin, për çelën e dritës jeshile, për negociatat në antarësimin bashkimin Europian, befa si janë zhdukur, nuk po i përmend më askush. Po. Dhe çfarë ka ndodhur? Pse? Shiko, përse fshihen nga agjenda 15 probleme, pika të konsideruara aq rëndësishme? Jashtë sensi kritik që mund të kemë. Un kam qenë nga ata që jo sot, po e kam thënë shumë herë, lidhur me vendet e Ballkanit perëndimor për fshihje dhe Shqipërinë, rruga më e mirë për integrimin është përdorimi kriterëve politike. Jo përdorimi i kritere shumë strikte, jo kjo e reforme dhe rësi, jo klima politike, jo zgjede dhe tjere tjere. Pse? Sepse gjithmonë do të ketë probleme tila. Dhe nëse do t'i masi me kandar farmacie, si shtot populli, probleme tila, ne kurs do bëmi gati për bëjen. Sepse kriteret, po themi, sofistikohen, problemet dalin në i hedhet papritur, ka shumë gjëra, gjithmonë në rukëtim ke sfida të reja. Kështu që nëse së përmëndem, dhe kjo bëtë për arsye se bëja po priret drejt një shikimi politik problemit, me i denjë, i fusim të avënde brenda, dhe problemet i shikojnë më pas. Kjo do të ishte për të gëzuar, por kjo nuk është artikuluar, kjo i bi që ne e marim e mund, unë e marim e mund, për mund të mos jetë e vërtet. Por ka dhe një të vërtet, e vërtet a shë hidur, e vërtet a tjetë, dhe ishte asë përmëndem këtë 15 zgjedhjet, klima politike, kjo ajo, ka shumë probleme. Po le të shpresojmë që është e pjesë, ajo anë e mirë që unë guxova të hamendsoj, sepse nuk i dim sa është vërtet, do mund javët edhe muajt e arshëm do të tregojnë. Po kështu është mënyra se si është. Dhe duke mbetur sërish tek çështja e integrimit, a mendoni, a besoni se është e mundur që të ndahet procesi integrues për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut? Mendoj që nëse Shqipëria do të gjykohet që i ka plotësuar gjithë grupet, po që gjykohen brenda vitit, nuk e di, ndoshta pranverën e ardhshme, mendoj që është normale dhe është e arsyeshme që dhe të ndahet. Në qofse problemet Bullgari-Maqedoni nuk zgjidhen siç duhet, po unë besoj që dhe ato do të mund të gjejnë një rrugë tillë të zgjidhjes problemet tyre, sepse nuk janë problemet cilat, po themi, janë qënësishme. Me siguri këtu bëhet fjalë për shkëmbime interesat saktuara se gjithmonë kështu luhet për të arritë diçka, por edhe fakti që ndalë Shqipëria nga nuk është në një fatkeqësi e madhe. Por, e përsëri si denë, më mirë do ishte që vëndet Balkanit përëndimor si grup të futën. Ndoshta pse jo të mendohet dhe Kosova këtë drejtim. Përmendëm pak më parë 15 pikat, megjithatë të cilat tashmë janë zhdukur, po ka dy vende skeptike në gjirin e Bashkimit Evropian, që janë Franca dhe Holanda, të cilat tashmë kanë nxjerrë një pikë tjetër shqetësuese për Shqipërinë, dhe është fenomeni i pastrimit të parave. Futja e këtyre parave në sektorin e ndërtimit që është konsiderohet si lavatriçja e madhe në Shqipëri. Jo vetëm çështja e parave, por është çështja e raportit të vendit, zhvillimit të vendit me liqëmëri, me ligjet, dhe këtu lidhet edhe reformën drejtësi dhe vepindaria ose produktet e reformës drejtësi. Natyrisht janë probleme serioze. Unë nuk besoj që Holanda dhe Franca i kanë thënë një mënyrë të blokuese, blokimi është i lidhë me gjyra tjera, po i kanë thënë mënyrë shqetsuse. Pra nëse, po themi, të gjithë problemet tjera, dhe në këtë rast du të themë zgjedhjet, do të ishin okej, unë besoj që kjo gjë ndoshta mund të kapërcej me idenë që ajta luftojmë bashkë, por prapë gjëja është shumë e ngatruar, shumë e paqartë dhe ajo që duhet të ritheksoj për në qeshorë, unë e kam thënë dhe më parë, nuk gëzohem fare që e kam thënë dhe po del ashtu, por nuk besoj në qeshorë hapë negociatë. Ma dje, mund thosha që në disa artikulimet kryeministit vjet re një lloj nervozizmi cili shfaqet në kritikat në Europës, edhe kjo indirekt është tregues që në qeshorë s'kemi gjë.
Duat ndalem tani tek ajo që ka ndodhur dje, tek një debat që ka patur mes sekretarit amerikan të shtetit Blinken dhe kongresmenit republikan Zeldin, lidhur me shpallin non grata të ish kryeministrit Sali Berisha. Një debat që ka ngjallur shumë pikpyetje për mënyrën se si është shpallur non grata Berisha dhe faktet që janë përdorur për këtë vendim. Sa mirë që më në fund, domethënë zërat e arsyeshëm po dalin edhe për te Shqipërisë, kishin dalë edhe më parë sepse ishte Bugajski, ishte një profesor diku i universiteti, një komentator tjetër, po tani po del, po themi zëri i arsyes në kongres. Natyrisht ky është një hap i parë i vogël, që flet që zërat në Shqipëri kanë qenë me drejt që janë habitur dhe disi kanë qenë kritiku, përfshi dhe veten time, lidhur me shpalljen, do me thonë, të pa, le të themi, lejueshëm për të futur, nësepse unë nuk kam qefta për të shprehen non grata, se në duket pa vënd, po i pa, po themi, përzgjeshëm për të futur, për të marrë vizë amerikane, pa përshkuar në shqedimë. Është, edhe i ka ngritur të njëta shqetësime, dhe unë nuk duhet përsëris, po ato gjëra që kanë thënë disa analistë shqiptarë, që ai fakti që ka përsëritur të njëta shqetësime, do thotë që është nxitur nga elementë shqiptarë. Këto janë, domethënë, nga historitë tona balkanike, shqiptare, po jo normale, po të këqija. Po kjo është shumë mirë, tregon që, domethënë, mënyra se si është marrë ai vendim, do ka probleme. Një nga pyetjet që bëri kongresmeni Zeldin ishte çfarë informacioni specifik mund të ndani me komitetin për të justifikuar këtë lëvizje dramatike. Dhe fakti ishte që Blinken nuk kishte asnjë informacion konkret. Nuk kam qenë të flas shumë këtë pikë, po Blinken që kishte vënë firmën, të paktën dy gjëra duhet i thoshte, që janë këto informacione, po i ka drejtuar tek zyra përkatëse. Shumë evazive, shumë të shkurtra, drejtohuni zyrës tonë dhe për më tepër atje do merrni informacion. Një nga përgjigjet që ka dhënë edhe një të përditshme e shqiptare ishte që i kemi marrë informacionet nga OJF-t, nga mediat dhe nga qeveria. Mund të veproj kështu Departamenti Amerikan i shtetit? Unë s'dua ta them se boll jam shprehur dhe kam folë, po i thesë, më duke sikur po e teproj, po është diçka ajo normale me një figurë që të paktën gjysma e popullit e respekton, një figurë që është bërë simbol për ndryshimet demokratike në Shqipëri, me gjithë kritikat që mundi bëhen, që i ka thënë dhe vetë, kam thënë vazhdimisht këtë gjë, por është një goditje në ndjesi, demensi dhe shumë njerëzve, ma dje në përgjësi edhe të atyre që nuk janë, po themi, djadhë dhe që përfajsohen nga Berisha, po përsëri, sepse është çështja e marrëdhënies shqiptaro-amerikane dhe ka një lloj tronditi, një lloj stepi, si ka mundësi që ky njeri për cilin s'kemi dëgjuar asgjë, nuk ka pas asnjë lloj kritike për korrupsion tani, cilësohet si i tillë i pa zgjedhshëm për të marrë vizë amerikane për shkel tokën amerikane. Zoti Starova, një nga pikat interesante dietë aty debati që dëgjuam ishte fakti që zoti Blinken nuk mohoi që Departamenti Amerikan i Shtetit influencohet në vendimet politike. Kur u pyet për shembull se çfarë ndikimi ka patur George Soros në këtë vendim, unë tha personalisht nuk jam ndikuar, por mund të ketë, nuk përjashtoj, do me thënë, ndikimin tek instancat të tjera për nga Departamentit të Shtetit. Kjo është e thënë në i mënyrë të veçantë nga sekretari Blinken, e shprehur në mënyrë të veçantë, e asaj ideje që tashmë njëhet, që në Amerikë, do me lobim është një proces i veçantë, proces i cili njëhet, do me lobim që grupe njerëzish, grupe me ndikim politik, ose në shtresa tjera, lobohen rreth një ide, do më në përpichen për të nëzitur një ide në fushat ndryshme, për të nëzitur liqëvënje, liqëbërje, apo nismet saktuar, dhe është normale. Pra shpreja asaj faktin që atje ka njët politika lobuse, nuk është si diçka që bëhet fshetas e dhe për njët haptas. Njërës që mështesin këte ide, këte qëndrim, këte përkraj, këte vendim, e tjetje, dhe njërës që lobohen të kundrët. Përmendët pak më parë, kur folëm për integrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, përmendët edhe Kosovën. Pra nuk e latë më njanë. Me gjitha të, sa i takon ndryshimit të kuvijëve të Kosovës, ka patur këto ditë një rjedhje të atyre që janë quajtur non-papers për ndryshimin e kufive. Shumë ka pasur. Dhe të cilat janë pa autor. Çfarë ndikimi kanë këto lloj dokumentesh dhe sa këto dokumente sipas mendimit tim nuk dalin kot. Gjithmonë nxiten nga fakti që kemi një qendrim tepër refraktar të palës serbe. Dhe pala serbe në këtë lloj qendrimi është mbështetur fort nga Rusia,
dhe fort, po pak më fort, jo se Rusia dhe nga Kina, që janë antarë këshillë të sigurimit. Ndërkohë, kemi rezolutë këshillë të sigurisë 2024 që Kosovë vazhdon të aquaj pjesë Serbisë. Atëre, shtrojtë problemi. BE-ja, shtetë bashkuara, vetë shqiptarë, të gjithë edhe faktorë dashamirës të shqiptarëve dhe të Kosovës, kërkojnë që të ketë një marveshe përfundimtare, e cilat përfundojnë me njohë e reciproke. Ok, kjo është një frazë të thëmë bukur. Edhe presidenti Biden erdi në pushtet dhe gjëja parë në letër këtë gjitha. Bukur, kjo së është e re, është të në gjithmonë, por kur kemi parasysh që ndrimi refraktarë të Serbisë, të mbështetur fort nga Rusia, lindë pytja, si do arrijet kjo gjë? Ata nuk pranojnë. Atëherë çfarë duhet? Atëherë del ideja kompromiseve. Kompromiset, ideja kompromiseve është shumë e gjerë. Pra palët duhet të lëshojnë. Çfarë? As administrata Trump nuk e ka thënë, as administrata Biden nuk po e thotë. Thot palët duhet të kenë ambicien dhe të përpiqen, qoftë edhe me dhimbje, të bëjmë kompromise me njëri tjetrin. Tani kompromiset përfshin gjithçka. Përfshin dhe atë që u lakua për para rreth 2 vjetësh, lidhë me ndryshime të teritore, ose shkëmbimin e teritore. Me shumë idera mrapa, që së është vëndë me artikulusin, duhet pra... Mendojnë se mund të bëja një kompromis të tilë në kuris të kufive të Kosovës? Nuk është qështë e Albin Kurti, kjo është qështë shumë e madhe se Albin Kurtit. Unë nuk mendoj që nëse do të ketë shkëmbim kufish, po edhe kjo është një pjesë, pra non paper nuk del kotë. Është njifet në praktikat diplomatike që kur duan të shikohet reagimi, jo vetëm i specialistëve, po edhe përgjësi opinionit, lëshohet një ide pa kokë dhe pa këmbë, kështu vetëm për të parë se çfarë reagimi do të ketë. Pra, një qëndrim i tillë refraktar, ndërkohë një presion për të pasur një marrëveshje, dhe kjo marrëveshje nuk bëhet pa kompromis. Atëherë, brenda këtij kompromisi hyet që nga njofje pa kushte, me idenë që do hyjmë të dyja palët, dy shtetet në BE, deri tek pjesa tjetër e cila mund të përfshi dhe çështjen e kufive. Më lejoni të bëj edhe një arsyetim se është mirë për ata që na dëgjojnë dhe pse jo. Unë fakt kam shkruar jo në mënyrë të gjatë dhe të artikuluar për këto gjëra, po si një gjë që më shqetëson, kam qenë aktiv edhe në Twitter, në gjuhën angleze, po edhe me shkrime të tjera. Në botën e sotme siguria është bërë një çështje shumë delikate. Çfarë ka ndodhur? Le të marrim këto gjë lidhë me Rusinë. Kemi një aneksim të Krimes. Kemi një situatë në Ukrainën lindore e cila ka shumë probleme, një konflikt i ngrirë. Her pas here vriten njerëz, plagosen e tjerë, por kemi forca paramilitare ruse, pra jo të deklaruar që janë atje, pra është një situatë që le të themi shteti i Ukrainës nuk e ka nën kontroll. Kurse në Krime është bërë referendumi, është pasur pjesë e Rusisë, ndonse Perëndimi nuk e pranon. Pra janë ndryshuar kufit, ndërkohë që Rusia dhe gjithë shtetet e tjera kanë pranuar pas luftës së dytë botërore që kufit të mos ndryshojnë, pa kanë pranuar të gjithë këtë parim. Ndërkohë kufit kanë ndryshuar, kanë ndryshuar në Ballkan, kanë ndryshuar në Kaukaz me Gjeorgjinë me këto vende të tjera, kanë ndryshuar në Ukrainë, pra ka probleme të tilla. Atëherë çfarë ndodh? Rusia ka në dorë zhvlefsimin me votën e saj të rezolutës 2024, pra që themi Kosova është pjesë e Serbisë. Kështu që e shikon këtë si një rast shumë interesant, i cili mundet t'i bashkohet dhe të jetë brenda një pakete me çështje e ndryshimit të kufive në Ballkan dhe me Kosovën. Prandaj, Serbia qëndron fort e mbështetur nga Rusia. Pse? Zgjidhet ai problemet dhe mirë po kjo do një gjë, do të thosha, lejo ta them kështu. Për të bërë këtë gjë, ndoshta komuniteti ndërkombëtar duhet kapërcëca paragjykime, ta lejë më njëri idenë që kufit janë të pandryshueshëm dhe ta shikojë gjën më ndryshe. Ky është një parim njerëzor. A pati një jalt pas luftës së dytë botërore, ndoshta ka ardhur koha që sot të ketë një diskutim pa paragjykime lidhur me kufit. Me këtë s'dua të them që kjo është zgjidhja e vetë. Por ka një labirint dhe ka një lloj logjike të tillë që shkon prapa. Pra lidhet interesi rus me interesin sërb. Kemi dhe Bosnjën, e cila ka probleme brenda. Pra nuk është çështja e këtij. Ne që flasim dhe për Bosnjën. Atëre kompromisi që di vëmë pikë edhe një herë duke përsëritur, përfshin që nga njëjë pa kushte që më duket e vështirë deri tek shkëmbimi i territoreve ose korrigjimi i kufive, siç është thënë fillimisht.
E kuptoj. Kur flasim për dialog mes Prishtinës dhe Beogradit, sa gjasa ka që ky dialog të frenohet ose të mos shkojë përpara, për sa kohë kryeministri Albin Kurti deklaron se do ta padisë Serbinë për gjenocid, për krime lufte. Aq më tepër që sot një gjykatë në Hagë ka shpallur fajtor për krimet në Bosnjë Ratko Mladićin. Një vendim që u përshëndet nga shtëpia e parë. Nuk ishte në habi, ajo sigurisht që ashtu do të ndodhte, sepse ai ishte përgjegjës i masakrës së madhe të Srebrenicës me 8000 meshkujt masakruar atje. Por po kaq masakra të rënda kanë kryer edhe serbët në Kosovë. Kjo që ngre kryeministri Kurti është shumë e drejtë, që ngre me forcë madje, është si një lloj për të bërë një lloj balance, por përsëri nuk është një fakti që duhet të dënohen krimet e luftës, madje duhet edhe të paditen edhe që kanë kryer, pra dalin përgjegjësit, po kjo, le të themi, nuk është një pjesë e tillë, nuk është një mekanizëm i tillë që zgjidh problemin. Problemi themelor është njohja reciproke, marrëveshja përfundimtare midis tyre. Kjo është pjesë e problemit, por nuk është ai mekanizëm që shtyn drejt asaj. Po është një kërkesë shumë e drejtë dhe mua vjen shumë mirë që kryeministri Kurti ngre me forcë vazhdimisht. Por trysnia e BE-s dhe Shtetet Bashkuara është e tillë që okay, ky problem është, po ne duhet kemi dialogun, duhet kemi gjëra konkrete. Po ka një gjë shumë të mirë, sipas me, sepse dialogu është zgjatur aq shumë sa që të gjitha palët dhe sidomos ndërmjetësit, pra BE-ja, po e mbështetur nga Shtetet Bashkuara e kuptojnë që nuk mund zgjas më kjo punë, po duhet si do zgjidhet. Është një problem shumë i fortë, është një kockë fortë për gjithë arsyet që tham. Edhe ndoshta shumë tjera që si themi dot, edhe për shkak të kohës dhe për shumë arsye të tjera. Kështu që shpresojmë që të ketë, le të themi, karburant të plot diplomatik të aktorëve kryesor, që këtë motorin që do ta çojë drejt zgjidhjes ta vënë lëvizje sa më shpejt, dhe por pa kompromise nuk bëhet. Zoti Starova, faleminderit që ishit në studio. Ndjekim në vazhdim parashikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur.